Që kjo është shumë e mirë, se ka shumë shpesh raste që po vinë edhe po hezitojnë, ndoshta a me hi, a jo, po edhe unë them që le të provojnë pa tjetër. Asgjë nuk hupën zonë, se ti veç një jo e kije, nëse s'merr pjesë. Apo, do më thonë, jo, ja, veç është i sigurt. Qashtu. Do më thonë, ti asnjëherë nuk hup, po unë mendoj që për parësitë, cilat i sjell një intervistë ku ti merr pjesë ose tregon gatishmëri me qenë pjesë e qasaj kompanie, është që ti njëkohësisht merr feedback. Merr feedback për panelit, cilët është, për shembull për te, ta zamë, nëse vjen dikush me apliku tek ne, ka me kalu tek, do më thonë, procesi i aplikimit, tani tek intervista, caktimi i intervistave, edhe ato përderisa ka edhe pyetje të cilat ty parashtrohen me shiquesit çka cilat janë aftësitë dhe shkatësitë tua me nxjerr më të mirën të mundshme pi anës tane, është që ti edhe merr feedback pi atyne persona caktuar me cilën ti mundesh me punu në të ardhmen, edhe mu zhvillu në qato pika.